Atleti i shkudran Franko Burra i vazhdon të shkelqejnë e garat ku mërpjes dhe kështu ka ndodhur edhe në atët të radhës, në eliminatore të lojrave mes që po zhvidhon në oran të Algeris. A e ka konkuruar në baterin 3 të garës e 400 metrave, ku është rënditur i dyti në kohën 46 sekonda e 26 të qintat, një kohë kjo që përbën rekord të ri komtar të kësaj gare. Rekordi më përparshëm, bahe i po prejti në shifrat 46 sekonda 28 cintat, me rezultatin a rrit në këtë eliminatore. Atleti Vlaznis është të rënditur i treti në kohën më të mirë nga 18 atletet pjesmarës dhe si rjedhoj është kualifikuar për në finalin e kësaj gare. Një rezultat i tjilë, si a i në gare e djeshme të bën të shpresosh se burraj do të tëntoj dhe në finalet të bëj një tjetër paracitjet e mirë për të tëntuar një tjetër rekord dhe për më tepër një medalje në gare e 400 metrave. Ajo që të bën për shtypje, ka të bëj me faktin sa atleti shkodran në këta aktivitet nuk ësht Bruno Rotani. Kjo nga qaj nuk është përfshirë në listën e delegacionit nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, nga që ishte planifikuar të shkonte një trajnjer tjetër në Algeri. Ky pa dushim që është një tjetër absurditet i sportit shqiptar. Donë se kemi të bëjmë një sportist të nivelit të lardë që pretendon të futet në zonën e medaljeve. Shpresat në fakt janë të mëdha që do të ndollë kështu dhe bura i të dhuroj vëndet një tjetër sukses në këta aktivitet të rëndësishëm.